Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, jemi këtu në emisionin tonë Argument. Jam lidhur via Viber drejt për së drejti në studio me zotin Besim Adili, një nga drejtuesit e Institutit të Kulturës Shqiptare në Shkup. Do të diskutojmë problematika të ndryshme të gjendjes së popullsisë shqiptare në Maqedoni, të situatës e të drejtave të tyre, për sa i përket të drejtave të kulturës, sidomos të drejtën e përdorimit të gjuhës shqipe në institucionet e Maqedonisë së Veriut. Zoti Bekim, mirë se erdhët në studion tonë. Kënaqësi e veçantë që jam pjesë e këtij emisioni dhe këtij bashkëbisedimi me ju, zoti Rafaelo, për punë të cilën unë ju përgëzoj përzemërsisht, thellësisht, me shumë ndërgjegjje të pastër dhe të çiltër, për faktin se e konsideroj si një mision dhe jo si një punë që ju realizoni, mision i cili lidhet me mbajtjen gjallë të gjuhës shqipe në Amerikë, që nuk është e lehtë dhe që ju nuk ndaheni asnjëherë shpirtërisht me ateon dhe vendlindjen nga vini, por ushtjeni vazhdimisht një dashuri të pa kushtëzuar. Në kontekst të kësaj më lejoni ju lutem që t'i shpreh falënderimet e mia dhe mërgatës shqiptare në Amerikë, me të cilën kam gati 2 dekada në mos më shumë një lidhje bashkëpunimi të natyrave të ndryshme për realizimin e shumë aktiviteteve kulturore, kryesisht me atë kërçovare, nga që dhe origjina ime është nga Kërçova, ku kam drejtuar dhe kam qenë bashkëpronar i televizionit të parë në Maqedoni në gjuhën shqipe, quajtur Televizioni Gurra, dhe kështu kam filluar edhe lidhjet me botën shqiptare të Amerikës, me botën mediatike të asaj kohe, por dhe me komunitetin shqiptar, sidomos gjatë luftës së vitit 2001, ku edhe kam raportuar për zhvillimet atje. Një lidhje e cila më pas vazhdoi me shumë aktivitete dhe ja sot po prap jam këtu për të shpreh një respekt me përkullsi ndaj një kontributi të jashtëzakonshëm që ka dhënë diaspora shqiptare e Amerikës dhe që vazhdon të japi në çdo lloj situate krize, kritike, që nga hapja e Shqipërisë, shpërbërja e Jugosllavisë, luftrat të cilat kemi kaluar për Kosovën në Maqedoni, drejtat e shqiptarëve prej shefin Maltëzi, dhe deri në ditët e sotme, ku kemi një sfidë tjetër tani më të shtetëndërtimit të Kosovës, të shtetëformimit të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, në Maltëzi, dhe padyshim që s'duhet harruar edhe të drejtat e shqiptarëve në Preshев, por ku diaspora shqiptare është zëri i ndërgjegjjes së klasës politike të atjeshme. Në këtë kuptim dua t'ju shpreh atë mirënjohjen time për një punë të jashtëzakonshme që bën Mërgata dhe komuniteti në tërësi i shqiptarëve në Amerikë, të cilët jo vetëm që kanë mbajtur gjallë ekonominë tonë atje me investimet, me ardhjen, me ndihmesa të natyrave të ndryshme, por edhe çfarë është më e rëndësishme dhe që dua të potencoj është se diaspora shqiptare me kontributin e saj realisht tek ne po mban gjallë shpresën për një perspektivë dhe të ardhme më të ndritshme të kombit shqiptar. Dhe kjo është ajo çfarë unë dua domethënë ta them me zërin e fuqishëm në kontekst të një ndërgjegjësimi që duhet patur ne që jetojmë atje, klasa politike jonë, e cila nga përditshmëria përfshihet në interesa ose situata banale të cilat nuk kanë politike larg interesit përgjithshëm kombëtar. Është fat dhe fakt që kombi shqiptar është krijuar nga diaspora. Në kuptimin është krijuar që nga rilindasit e deri në kohët më moderne, dhe faleminderit ju që nxirrni në pa këtë rol. Ne, si shqiptar të Amerikës, e quajmë veten shqiptar. Nëse trojet shqiptare nuk e kanë arritur bashkimin politik, ne kemi arritur bashkimin e zemrave, edhe ne si televizion, për të bërë diçka me njohje ju, i drejtojmë gjithë komunitetit shqiptar, pavarësisht origjinës, pavarësisht dialektit, pavarësisht dasimeve krajnore dhe fetare, me idenë e bashkimit ton, me idenë e përcjelljes së shqetësimeve të përgjithshme për mbarvajtjen
dhe për konsolidimin e të drejtave të shqiptarëve kudo që ndodhen, në drejtave politike, ekonomike, në Shqipëri, Kosovë dhe në të gjithë trojet e tjera të Ballkanit. Në këtë mes, një nga shqetësimet më të fundit që ne si komunitet shqiptar i Amerikës, ju e keni parë dhe në takimet që keni patur në Chicago, është problemi i të drejtave të përdorimit të gjuhës shqipe në institucionet shtetërore në shtetin e Maqedonisë së Veriut. Duket se me ardhjen e qeverisë së re, e cila është disi në pamje të parë më nacionaliste, pro-Maqedonase, po të jesh nacionalist për kombin tënd është gjë e mirë, po jo duke vënë me faj një pakicë të popullsisë që faktikisht nuk është pakicë, po është gati 30% pavarësisht atyre shpeshherë regjistrimet popullsisë ju aq adekuate. Duke qenë ju në Maqedoni, si e ndjen një shqiptar i Maqedonisë që po persekutohet nga gjuha e nënës? Kjo është ajo që më shqetëson mua, shqetëson çdo shqiptar që është shqiptar me zemër. Me të drejtë shtruat dhe elaboruat këtë lloj situate, zoti Rafaelo. Ajo çfarë nga Amerika, jo që nuk mund të konceptohet, por duket absurde, është si mund t'i mohohet gjuha një popullate, një komuniteti aq më shumë kur është autokton dhe kur është në numër gati të barabartë me palën tjetër. Këto janë absurditetet e politikës dhe mendësisë së mbrapsht të politikave të cilat prodhojnë kriza dhe ushqejnë nacionalizma në Ballkan, nga ku edhe ne vim apo në ishullin e dikurshëm të Ilirisë. Dhe kjo po i ndodh edhe shqiptarit të rëndomt në jetën e përditshme në Maqedoninë e Veriut. Është për t'u habit se vazhdojnë dhe riciklohen po të njëjtat mendësi në politikën e krahut të Maqedonas, të cilët mbijetesën në politikë e shikojnë duke ushtruar një lloj diskriminimi ndaj shqiptarëve. Pra duke ushqyer politika nacionaliste, ato fitojnë pushtetin, mbajnë pushtetin dhe i shërbejnë vetes më shumë, por jo qytetarëve në tërësi, stabilitetit atij vendi, por as edhe perspektivës të popullit Maqedonas nuk i shërben kjo lloj politike nacionaliste e cila ushqehet më së shumti nga VMRO tani edhe në të kaluarën. Dhe aktualisht në vend që ne, kur them ne, klasa politike atjeshme, që të shikojë se cilat janë rrugët më të mira për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian, për hapjen e një lloj barazie e cila është krejtësisht e natyrshme, falur nga Zoti në ato troje ku ne jetojmë, ato po prap ushqejnë dhe praktikojnë të njëjtat metoda të dikurshme gati të kohës së Jugosllavisë, kur ishim në kohën e monizmit. Dhe kjo përëndon në ndërgjegjen e qytetarëve, por duhet më shumë të rëndojnë në ndërgjegjen e klasës politike që marrin përgjegjësi për të qeverisur. Edhe pse në këto raste duhet të thonë që nuk është e lehtë me një lloj nacionalizmi që ushqen VMRO. Gjithsesi, duhet jemi në nivelet që kërkon jo vetëm koha, por që flet gjaku i derdhur për atë gjuhë që thoni ju. Dhe identiteti i një kombi, padyshim, është në radhë të parë gjuha, rreth së cilës lidhemi për identitetin tonë dhe simbolet tona kombëtare. Dhe kur jemi te gjuha, edhe pse nuk është e plotë dhe nuk është zyrtare në nivelet që duhet, ka domethënë një boshllak të lënë në kohën e realizimit të marrëveshjes së Ohrit, dhe ai 20% aktualisht nga një iniciativë ngritur më herët nga VMRO dhe mbështetur nga forcat nacionaliste, ka vajtur në gjykatën kushtetuese, e cila është përpjek 2-3 herë domethënë që ta minimizojë, ta ulë akoma më shumë përdorimin e gjuhës shqipe në kushtetutën e atjeshme. Por më lejo që të them diçka, se në këto vite klasa jonë politike, e djeshmja dhe e sotshmja, të gjithë qytetarët kanë një faj për faktin se nuk e kërkom, nuk demonstrom si to është një lloj kërkese për ta ushtruar gjuhën shqipe ashtu siç realisht është në ligj dhe që na takon neve. Kishim komisionin për zbatimin e gjuhës shqipe.
Dhe ky komision nuk ka marrë asnjë lloj ndëshkimi ndaj institucioneve tjera të cilat nuk kanë përdorur gjuhën shqipe dhe që janë të obliguar me kushtetutë që ta përdorin gjuhën shqipe. Dhe edhe pse nuk kemi raste të tilla të gjobitjes, që thonë, për institucionet edhe private dhe shtetërore. Përkundrazi, tani kemi një iniciativë tjetër nga kjo qeveri që ta zhvojë në një farë mënyrë në aspektin ligjor agjencionin për zbatimin e gjuhës shqipe. Kjo po alarmon edhe akoma më shumë situatën, se bëhet fjalë domethënë për politika shumë të rënda, të cilat diskriminojnë në palc të drejtat më elementare të një komuniteti, si që janë shqiptarët atje, rreth 40% apo 30% që janë fiktiv, të janë nga regjistrimi i fundit 25 aty dhe rreth 30 domethënë bashkë me diasporën. Dhe ky nuk është një numër i vogël, se nuk janë më shumë se 50% as pala tjetër. Kështu që ta diskutosh nga Amerika këtë problematikë, thuaj se është padyshim banale dhe absurde. Por fatkeqësisht ne po përballemi atje po prapë me këto lloj politikash nacionalizmi dhe ajo çfarë dua të potencoj është se këto lloj praktikash kanë lodhur qytetarin e atjeshëm, varfërojnë vendin, e kanë izoluar tërësisht Maqedoninë e Veriut, është bërë ajo vrima e zezë bashkë me Serbinë në hartën e kontinentit europian, dhe në vend që ne të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, të integrohemi, të stabilizojmë situatën, ne përkeqësohemi me këto vendime, me këtë lloj politikash të mbrapshta të një mendësie, mos të them gati primitive, situatën në këtë vend i cili në hartën ose në optikën e një shqiptari apo të një qytetari të rëndom nga Amerika duket shumë e vogël për të trajtuar këtë lloj problematike, por fatkeqësisht ky Ballkani i vogël pas ka shumë fuqi për të prodhuar kriza. Dhe ja që përveç lindjes është Ballkani, si to është ajo paralelizmi tjetër i sajesave të krizave të kësaj natyre, të cilat duhet theksuar që lidhen edhe me interesin padyshim të geopolitikës, të interesit amerikan. Përgjithshme interesave ruse në rajon, interesave të Serbisë e të tjera.